Kuksi ka mbyllur përgatitjet në stadiumin kombëtar që Mal Safa në kuadrë të ndeshjes me flamurtari në vlorë për kupën e Shqipëris. Verlindor të gëzojnë një formë të mirë në kampionat dhe me këtë e curi duan të vazhdojnë edhe në kupë. Kapiteni Renato Malota beson se në kampionat do të vazhdojnë me ritmin e ndeshjeve të fundit. Vim bas disa rezultate pozitive, mendoj që jemi mirë si ekip, po kalemi në moment shumë mirë, kemi besim që do, do vazhdojnë për, përsëri me këto rezultate. Ekipet kanë diferencë të konsiderueshme në kampionat. Tek sa verilindorët luajnë për kubat e Europës, flamurtari është në luft për mbjetes në Super League. Me gjitha të kuba ka një specifik tjetër dhe për malotën duhet shumë për qëndrim. Êshtë një dojet një ndeshe që nuk ka favorit, sëpse dy ndeshe do jenë. Flamurtari ka një ekip të mirë, me letarë shumë të mirë, po është si ku janë, mendoj që ato nuk janë një ekip për aty ku janë, por Mendoj që dhe, dhe, dhe një ndeshe shumë e fort, shumë e luftuar nga të dy ekipet. Që nëmbrujtë si e vlerëson ekipin e Ramadanit, por thekson se kukësi dhe ty në fushë për të dalë me rezultat pozitiv, pasi kupa është objektivi parësor për të besuarit e Klodian Duros. Dhe barazimi mirë do ishte, por ne do bëndë pa mundërën për të morës përsuar gol dhe për qënuar një gol, sepse një gol në fushën këndështarë është dhe barabartë një dy gola. Dukë pa ekipin që kemi, mendoj që është moment i duar për të fitu kupër në Shqipërisë. Flamurtari Kuksi luet të mërkurën në orën 19 në stadiumin Flamurtari.